Peti nga kuzhina Nerit, sot kam vendos me përgadit brum për petulla, për nesër të kemi hozër në mëngjes pra me qitë petulla. E përgadit një brumin në bromje, si kur unë e tash për të nesër me në kom hozër, ose ditën e përgadit një eleni ju për një orë me o defishu brumi pra tashti, përbërë se që në në vitën për përgaditjen e petulla vjenë. 2 paqeta me moja të bukës, janë ka 7 gram, pra 14 gram moja të bukës, një lukte mesme me kryp, 300 ml ujë të ngrohtë, 500 gram me mil. E morrim mojën e bukës, krypen, e shtojna edhe ujnë e ngrohtë, e përzina të ashti ujin, mojën e bukës dhe krypen, deri sa të jetë tretur, pra mojën e bukës edhe krypa. Se shtretur mojën e bukës të ashtë edhe krypa, shkojna duke jashtu edhe mirin. Kur të përgadit një brumin e brumje për të nesëmen, ju duket si kurse mi jo pa përgadit nona juve ose me gjithë hozër. Bash është pështim. Si do mos nonat që i kanë tash fëmin e vogël ose të vegjel, edhe cilën pun me buma për pora se tjetërën. Inojnë fëmin gjumë brumje edhe e përgadit këtë brumë shambi për ndë një vikend, për petla, nesërmen, vetëm kom i shtra edhe mi pjek. Gjysa e punës, pra, një lehtësim. Nëse jeni pra ma shumë antarët familjes, familje ma e modhe, normal e dy fishani brumin, në vend 500 gram mil, ju i qëtëni 1 kg, krejt në vogët ashtë sa antarët familjes jeni. Edhe so, edhe so keni apetit, edhe ajo është, se ka dhe 3-4 persona janë familje për apetitin, që shtemi ne shqiptarët, bashkë lojnë. Tashti e morëm pak mirë lonën tjetër, e që isim në drosë, edhe në gjeshim vetëm pak brumin, jo me konë edhe brumi te për i trash, vetëm deri sa në gjeshit, pra. Brumi. Në gjeshët pra brumi me dur edhe prap e qesim brumin në en ku qesim vetën pak mil edhe embullojna brumin me folje tashtë embullojna pra edhe enën me folje kuzhinës që i mbanë pro shqimet e freste, edhe leni deri në mëngjes, kështot në volum, në kuzhinë si që këshep një këto, edhe brumi bëhet perfekt. A
deri në mëngjes e lem brumin kështu të qëndrojnë, shkojmë me flajt, me bismillah, edhe inshallah njihem mirë, është nosh në sabah. Për nesërmen e kemi pra dhe brumin hazër. Edhe nëse dyfishohet brumit del prej enës, ose fillon me dal prej enës, hiq nuk bot asgjë sepse brumit dhe bot vetëm edhe ma i mirë me ngjesh edhe një herë edhe mi nda petullat. Pra deri nesërmen, me ngjes e lojmë brumin kështu. Dhe mi me ngjesi, bismillah, jemi zgjull, hamdullah, me shëndet mirë, shnashe mirë, tashti e largujna pra edhe foljen prej enës që kemi mbëllu, e shefni kër e mbëllujna me këtë foljen, pra brumi më ndohet me dal jashtë për nalët. Tash e morim pak e mil, edhe e hedhim brumin, bi drast kushit. Ju që dënëmi përgadit pra sot, lëni brumin me u dyfishu për një orë, edhe i përgadit një pra betullat. Tash e morim një tëvëlluse, edhe e shtrina brumin. Kështë pra i kanë ergadit petulla tradicionale në oma tona, si kurse brumi i bukës, ose nga brumi i bukës i kanë da. E kemi shtri edhe brumin, me të fëllu se ta shëndojna edhe format e petulla. E morëm tashti një form, ose me gotë mundën i prajët që t'i nëzërë një format, nuk o lidhe me qka kresurja i ndonë një petullat. Tashti e mbledhen prap brumin. Edhe prap e të fëllojna me fëlluse. Edhe qëfar dëlloj forme mundën i miran prap rëmbëllake qëfar dëni. Ta shë mërim një form rëmbulloke, e ndojna petla tjera
Rumbullakri. Bashkojnë edhe këta brëmë, pra edhe këta ndojnë. Si masi i kemi nda edhe petullat, morim vaj, hedhim në tigan. Një gjysë litre, pra 500 ml. Edhe lembojnë që të nxehet. Vaji është nxehur. Edhe i qesim petullat të vaj i nxeht. Këtu në formë zemrës i kom bo për fëmijë, sepse kanë qef edhe jo mëroj qetin. Sidomos ja vlen për fëmijë që nuk hojnë shumë, për mjau zbukuru pak. Mija mi hojnë, alhamdulillah, po ko edhe mi që s'hojnë, që du të më mënu gjithë shësh. Mija në rejtë pa pushimin për mija ngritë apetitin me hongër. Ta shte petëllat e pjekëra, e kërgojnë e qesim në një enë. I morën tjerat me lavë. I rëtëllojna në omën tjetër. Tu i lëmë edhe pak. Tashti petëllat i largojna që janë pjekë. E kështu me radhë deri sa të kryen pra dhe në fund që pjekën. E qesim në vaj. Petullat e fundit i largojnë ata shprej vajt, janë pjekur. Gjesi, tek ne duket kështu, pra mëngjes tradicional me petulla tradicionale që i kanë përgatit pra nonat tona, gjyshët tona gjithmonë. Mjolt, djath, marmelad, se cili me qka dën, unë jem me djathin si gjithmonë, thmija, burri me marmeladën e me mjoltën, unë jem kjo që jem që gjithmonë bëlqej me djath një hongër, ju nëse e i,
provoni, ju lumë shënduar e ju bafshën mirë. Kjo ishte receta që desha të ndoj me ju sot nga kuzhina Nerit. Ju falenderoj për zemërsisht për çdo përkrohe që ma bëni. Faleminderit për komentet e bukura. Edhe një herë nga kuzhina Nerit ju them deri në recetën e radhës. Miru pofshim!